Gjatë këtyre 10 muajve në bashkinë e Këlcyrës janë kryer një sër investimesh të rëndësishme, jo vetëm në qytet, por edhe në zonat rurale të tij. Kreu i kësaj bashkie, Klement Ndoni, pohoi se vijon puna intensive në zbatimin e projekteve të miratuara. Kemi përfunduar projektin që kishim me fondet e bashkisë, ku ka ndryshuar qyteti komplet, do më thënë, ndryqimi ka kaluar në ndryqim led nga ndryqim që ka qenë i vjetër. Përveç kësaj, kemi bërë ndryhyrje edhe tek qendrat e njësive administrative, si në Ballaban, si në Stuk, për pjesën e ndryqimit. Mund të them që bashkia Këlcyrë për sa i përket pjesës rrugëve rurale, ku është një nga problematikat më të mëdha që bashkia ka sot, duhet të them që në njësinë Ballaban jemi edhe në bashkëpunim dhe me firmën që përndërton rrugën Ballaban Kiçok, që është pjesë e rrugës Ballaban Berat. Me miratimin e buxhetit për vitin 2025, pritet që të bëhen konkrete disa prej plan projekteve të bashkisë, shtoi Mtej Ndoni. Duke përfunduar miratimin e buxhetit në Këshillin Bashkiak, do fillojmë të vendosim në jetë të gjitha këto investime të cilat ne po i planifikojmë. Mendoj që mund të përmend një që është edhe më kryesore, ku edhe banorët e qytetit e kanë kërkuar shpesh, është, mund të them, një shëtitore që shkon për tek liçeni i Këlcyrës, dhe krahas kësaj shëtitore që shkon për tek liçeni i Këlcyrës, automatikisht devijohet dhe kjo rrug shkon dhe për tek varrezat e reja të qytetit. Brenda 6 muajit parë të 2025-s, kjo rrug do filloj nga puna. Desh një atrakcion turistik, ku sot frekuentohet shumë, jo vetëm nga banorët e qytetit, por edhe nga turistë të cilët vinë Kastile për të shkuar dhe për të parë liçenin. Këto investime mendohet t'i shërbejnë jo vetëm komunitetit, por të ndikojnë edhe në zhvillimin e turizmit.